Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Pse gëzohet stërgjyshi? Kjo është pyetja që edhe po ta bëj në këtë rast. Po kjo është një titull pak simbolik, Po. për arsye se gjithnjë poetët shkruajnë për gjyshrit, e unë e pak ma të veçante vëra stërgjyshrit, se ata me vështërsi i presin stërnipat apo stërmbesat e tyre. Prandaj, e po është arsyeshme që tjetë një titull ma simbolik, se vërtet është stërgjyshi i cili e mban në preher stërnipin e vetë. Kështu e kam këtë përmbledhje të posabotuar në nëntor të vitit kaluar, dhe këtu e kom pa të arsyeshme që këtë përmbledhje të bëj vetëm për çështje familjare me nipat e mi. Shumë mirë. Tjetë një vepër kështu për mua personalisht. Për ty edhe për nipat. Nipat e mi që gjithnjë janë ma të afërm, sigurisht. Pa tjetër. Në këtë libër ka kryesisht poezi, shumica për tyre janë edhe të ilustruara. Po. Keni vendosur me i sjellë në këtë formë për shkak që t'jenë më të qarta, ndoshta për fëmijët edhe... Të thëmë të drejtën se kjo është për letërsia për fëmijë, zakonisht është me e lexueshme edhe me e kuptueshme kur ka dhe e ilustruar. To kanë qenë fotografi, jenë bon ilustrime, prej nipave të me që i kem pas fotografit familjare. Në fakt... Ka dhe poezi që u a kam kushtu në zënzve të me, të cilët i kam për zemër. Pas pak do të flasin edhe për krimtarin tënde të gjithën, por e shoh që këtu në librin, po them kështu librin cilin e ke sjellë me poezi të shumta, është një pyet po më duket, është një pyet këtu? Po, e tham që janë gjithat ilustruara, ke vendosur pikërisht ta kesh nipin pjesë të ilustrimeve të fotografive? Po, ashtu është. Kjo është një rast shumë është konkret qëtu dhe është emocionues. Ishëm duke u përgatitur për pushime verore dhe bashkëshortja ime përgatiti valizën kështu, edhe unë rastësisht e pash atë kur hynin në kufer aty brenda, edhe unë e fotografova. Edhe me njëherë inspirimi, frymëzimi, edhe e shkruva poezijën pash për të kështu. Sa mirë, shumë mirë e realizume. Edhe pjesa tjetër që apo më pëlqen që e tregove, tha që i ke përcjell të gjitha, edhe këtu po e shohim fotografinë e cila edhe është pjesë e parë, është kopertina e librit në fakt. Kopertina është, them... është prapë voglushi njëjtë? I njëjtë është voglushi, edhe është pak emocionuese se ky stërgjysh, para se me do libri në dritë, vdes, 95 vjeqar ka ndru jetë. Kështu që e kam edhe kujtim të përhershëm këta. Po. Si, Agja Abdullah po të rasë kështu për shkak të respektit pa tjetër, si e ke ndërtu poezin, në fakt? Kështu që frymëzimi i poezisë është pak edhe i çuditshëm për krijuesit, sepse poezia është aty për aty vjen inspirimi. Po nëse nuk e shkruajmë me njëherë, aja sigurisht edhe të humbë, nuk mundesh me realizu. Letë është proza të shkruhet, a poezia, sidomos për fëmijë, është bukur e vështirë. Në një varg këto i shkruar thuhet që ja arrin ti ik shikimit të botës së fëmijës siç e ndjen i rrituri, duke na dhënë një botë tipike siç e ndjen vetë fëmia, prandaj kemi bindjen që ky libër do ta gjejë lexuesin suksesshëm. Po, sigurisht po se autori, e unë personalisht, po gjithë autorë që shkruajnë për fëmijë, do të hynë në botën e fëmijëve. Prandaj edhe është shumë vështirë të them këtë se cili krijues që shkruan, fillimisht fillon me këto poezit. Mirë po, e devijon rrugën, mirët me poezit për të rritur. Prandaj letërsia për fëmijë është bukur, e mangët me letërsinë tonë. Duhet sa ma shumë të kushtojnë kujdes kësaj letërsie dhe më hanë për fëmijë që ky zhondër të zhvillohet sa ma mirë.
E rëndësishme edhe shumë e veçantë ky libër vjen për shkak që gjitha kjo është një histori, po them shumë reale me anë të ilustrimeve, sepse kjo është nipi i vet Agjes Abdullah, edhe është dielli që e ka sjellë të ilustruar thuajse në secilën fotografi ku edhe janë të paraqitura brenda librit edhe poezit, ajo që e përshkruan po më duket secilën fotografi. Sa poezi gjenden brenda, sa është i pasurum vet libri? Dikun mos gabofshin 58, mos gabofsha, se s'jam tash i kom 58 poezi. 58 poezi. Që aty dikun 52, 58, tash s'po kujtohen, po janë 2 cikle, njëri cikël është i përfshim edhe me disa poezi të cilët i kam edhe ato për zemër, kam për nxënësit e mi të cilët sot janë ligjërues në për fakultete, edhe me respektin e tyre që edhe sot më respektojnë, ua kam kushtuar nga një poezi atyre, e sidomos e kam një poezi të veçantë për një ish nxënësin tim i cili është i burgosur në rastin e Kumanovës, 40 vjet i dënuar, dhe vajza e tij është në parashkollor, mësuesja edukatorja je për ta bën një portret familjar, të cilën nuk ka ditë aja të pikturon babën për arsye se nuk e ka pa, nuk e nje, është parashkollor dhe kërkon ndihmë nga edukatorja që t'i ndihmon. Edhe tani aty më ka ardhur inspirimi, e kam shkruar për të se e kam pas në nxënës ata, kështu që më ka emocionuar dhe veçantë, diçka prej këto. Pastaj kam një ishte nxënëse imja, është ligjëruese, aja kur ka diplomuar, është ardhur në orë të mësimit, nga 0 orës mësimit, edhe më ka dhuru një dhurat që kam diplomuar, për këtë arsye kam marrë dhe më të përgëzuar. Kështu që e ndjen një kënaqësi të veçantë. E sidomos kur i mban për një kohë gjatë edhe i dokumenton në një libër ku mund t'i lexojnë edhe tjerë. Sigurisht edhe të tjerët mund t'i lexojnë se kjo e përshtatet secilit krijues për dhe secilës familje. Ani pse unë e kom shkruar për veti, po mendoj që edhe të tjerët që e lexojnë. I përshtatet po secilit. Por Zotri Abdullah Troshupa ka shkruar dikon më duket 10 libra janë të paraqituna. Në formë poezie, edhe dramë, këtë rast 2 drama janë. E kemi këtu në dore kam Cigare Shitja. Cigare Shitja? Shitja, po. Është kjo drama e cilja ka ardhur para disa viteve nga jo. Po, kjo është them tash për tash, po flas, është kurora e ime e kësaj vepre, për arsye se është inskenu në për shkolla, po dhe në Kuks. Është inskenu dhe ka pas një sukses të jashtëzakonshëm, dhe është shumë emocionale, por edhe është them një ndër veprat më të mira deri tash e imja, unë ashtu mendoj, dhe vazhdimësi e kësaj është personazhet e njëjtë të kësaj Cigare Shitjes janë të rritur. Është rinjohja, është drama tjetër që është vazhdimësi e Cigare Shitjes, që ka qenë drama e parë. Kime vazhdu të shkruash edhe të sjellësh? Mendoj po se më pëlqen shumë zhanri i dramave, edhe mund tjetë edhe vazhdimësi, nëse sumbi ku pika shkurta, kisha mujtë ta elaboroj këtë. Pa tjetër. Po ta japë? Kjo është një vajzë e një familje nga Drenica, që në këtë vepër jam edhe unë vetë personazh, me një vend, ashtu, një vajzë që nuk e kom njohë, sas nuk e njohë, sa dhe kësaj dite, shiste cigare te Santeja. Dhe ajo, gjatë asaj kohë, familje Pidrenice e ardhur, vetëm me nanën e vetë. Se babën, ja kanë vranë luftë edhe është këthy, atëherë kur i kanë pas, janë shpëngulli në Prishtinë. Dhe gjithë një e pasha të shitë cigare. Kështu që aja ndjenja që e pasha që mundon të jetoj disi. Dhe një rast më kujtohet si sot, kur një i rrugës, ja merë cigaret,
edhe nuk ja pagun. Ja derdh ato cigare, ja shpërndan, e une... Edhe nuk e pagun. Nuk e pagun, unë kom dalë vetë, ja kom ledh ato cigare, edhe aty më ka lindë inspirimi, këtë drame kom shkru. Personazhet e kësaj drame, që është personazh kryesor Vjosa, pas rritjes së saj, e cila tani ma veç ka vështërsina për kafeteri duke shpërnda cigare e kështu me radhë, tenton të largohet, ma mos të punon, se është rritë. Kështu që e merr një familje dhe i ndihmon financiarisht, e shtin me një butik për me punu, dhe vazhdon pjesë e dytë e kësaj që kjo si personazh i rritur takohet me një ish kolegun e tij, i cili punon të semaforat e fakultetit ku i pastron të gjamat. E vetë brave. E ai fatmirësisht ka shku në Amerikë. Ky personazh shkollohet, kthehet dhe vjen punon në spitalin amerikan. Mirë po, tash si personazhet rritur, ata në vetin nuk e njoh më. Nëpërmjet nanës së Vjosës, e cila shkon për të kontrolluar për kancerin e gjirit, vjen deri te rinjohja e këtyre dy familjeve dhe këta dy personazhe dashurohen edhe martohen. Kjo është ajo në pika të shkurtër. Shumë e lezetshme krejt kjo që e ndëgjum nga Axha Abdullah këtu në studio. Mu po m'vjen shumë mirë që të patëm këto. Janë librat në dispozicion për gjitha ata që dëshirojnë t'i kenë edhe t'i lexojnë? Po. Mund t'i gjenë sigurisht në gjitha librarit? Në librarit jo, në gjitha, të thëmë të drejtën se kanë qenda për librari disa, rinjohja po, rinjohja është edhe sot. Këto nuk e kom qunë në shqitje askund. Ende? Jo, se i kom bom, se thëmë drejtën me vetë financim. Me vetë financim, për na kushton, s'kem për kraje kështu. Kështu që me një, ashtu të them, me një mundësi tona që shpo mundohemi më gjindë, ta që i kam edhe në vazhdimësi dhe një dramë tjetër, edhe e kam edhe një përmbledhje me poezi tjera të kësaj situate që pres nëse i vetë mundësia financiarisht. Na shpresojmë shumë që mundësia t'jipet edhe financiarisht edhe këto libra t'i kenë secili, jo vetëm ne këtu në studio për t'i tregu tek publiku, mirë po shpresojmë shumë që t'i gjejmë kudo në vendet ku t'i kërkojmë, sepse me të vërtetë është interesante ta kesh një libër me poezi të tilla, pse gëzohet stërgjyshi, të paktën t'i lexojmë edhe në shtëpi për fëmijët tonë, në anën tjetër ky libër është edhe për t'rritur sigurisht, është shumë edhe për t'rritur. Kështu që një libër i cili u dedikohet thuajse të gjitha familjeve, se mos ta kemi. Të falenderoj shumë, kënaqësi shumë e madhe për mua. Si edhe imja ishte. Këto po t'i ndali, po m'duket këto të ja. Po t'jepë. Jo, gjitha jo. Ja dikuj këto, kështë këto për me një dzuhë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, është kënaqësi shumë e madhe, po t'lirojmë nga studio. Faleminderit shumë, kënaqësi. Shkojmë me njëherë me Nitën, e ftojmë, këtu shkojmë njëherë me sponsorin e motit, pastaj do takohemi pas pak me temperaturat, ju tregojmë se sa është ftoft jashtë.